Përshëndetje nga Ndajm Lala dhe mirë se erdhët në podcastin tim. Ju falenderoj nga zemra për mbështetjen e juaj. Sot kam nderin ta kem një mik timi, një koleg, një djalë i ri i cili është bo bom. Unë me ty nuk jam tani, dikush tjetër është me ty. Atë përkëdhel ai, jo jo se di. I thash familjes një vit me Zineta. A do ikim, thash, në Tiranë se nuk po rritet mo. Me kështu mo qaja pak troç. Edhe erdhëm Tiranë. Si përfundim, ja nisa me knu kne prap në për studio, në për kështu. Edhe kisha nevojë për një këngë të bukur. Knoft zemra, knoft. Faleminderit. A ta bëjmë këtë version në stil shqiptar që të Kosovës me def? Unë me ty nuk jam tani, dikush tjetër është me ty. Atë përkëdhel ai, jo jo se Bravo, Orgito Dapa!